Këshillin Mbikëqyrues i Bankës Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin 3%, gjithashtu të mbajë të pandryshuar normën e interesit të kredisë një ditore në nivelin 4%, të mbajë të pandryshuar normën e interesit të depozitës një ditore në nivelin 2%. Këshillin Mbikëqyrues vren se kjo vendimarrje ndihmon në krijimin e kushteve të përshtatshme monetare për kthimin e inflacionit në objektiv gjatë vitit të ardhshëm. Gjithashtu, kjo vendimarrje është konsistente me kahun konsolidues aktual dhe të pritur të politikës fiskale, si dhe me kahun forcues që ka ndjekur ecuria e kursit të këmbimit gjatë vitit 2023.